se kishte jashtë kundë trafik. Okej, vaj. Ja e kam. Shumë faleminderit. Pas ke pandur të gatshme. Faleminderit shumë. O shiu të qesh. Se, ju bëni të vetë dash. Po, ja po tashu. Oh, po çka kishte? Çka kishte? Po to të veria nesër. Dish kërja, do të kundan apo kundër nana. Ai shën fjerë. Oh, dorë shumë mirë, shkërtyshëm. Shumë ndodhëm lushje. Po. Na naloj policia lokale makinën. Po mi ndalunë. Vini policia merr ndu. Mba mu. Oh, çe gjeta. Au. Ta u kjo pas e gallën. Si e çe gjeta? Mi. Çto bën aty? Mirë. I thashë kopet, ajo tu. Por tara Allah tha. Nuk është çe gjeta. Kush është tha? Fadil Hasan. Me do të të bëjmë pyetje. 3. E do gruan? Lëj mensh. Ashtu? Vëndes. Mirë. Ta zënë se kur të dalin maskat për para. Bo. Edhe të thonë ty, ona jep 2000 dolar, ose do të marim gruan peng. Si do veproshti? Ma thudhë dhe ihe. Të dalin maskat për para. Edhe të thonë, ona jep 2000 dolar, o do të marim gruan peng. Si do veprosh? Onë dhe thëmë kështu. A tjep 4000 dolar, mëse bishë ma. Mobilje shumë të bukur. Po, zotri, është e vërtet, kjo mobileri është shumë luksoze. Po, këto karige janë të forta? Po, shumë të forta. Shumë të forta? Po, këto karige po të hidhe nga kati 4 nuk thyen. Kati 4? Po. Ah, s'janë për mu. Pse? Po, në kam shtëpinë në kati 5. Po ku je, Mërmet, ku je? Sa ko kemi pa o pa? Le, një 30 vjetë, po. Ma që merësh? Unë me trekti po merëm. Tani ku po shkon? Tani po shkoj të hajnë një drek në restorant. Pastaj do të nisem. Drek në restorant? Në asë si mënyrë. Ti të vishki shpia ime. Shpia ime është shpia jote. Po, jo, Mërmet, ah, man, ka qemë kruja, lu menësh, mos ma për shqepit. Hajde, hajde, ja, kjo është apartamenti im. Shumë palovi, bu. Sa është bërë? Në dikej dhe nësë të zotë kruja. Qave? Wow, kush na pas ka ardhur, si jeni, si kaloni, si dukeni, mirë se erdhët, ishte me të vërtet një surprise për mua. Kënaqësi shumë e madhe. Qëfar pa, qërë, pëse ke si jakë? Për drekë. Si për drekë. Ka shokë. Qa shokë e ke? Shokë. Qëfar t'ja për të ngrënë? Qa ka për të ngrënë? Qa asë gjë. Nuk ka verzime? Jo! Po që ka? Vetëm supë. Supë? Si më vetëm supë? Qa ka Qëfar knajsie që ishte nuk e keni ide, në? Ose si që mund të themun, surprise. Po sa vite kemi pa u parë? Shumë. O, zoti ma si kalojnë korat, në? O, qëfar gëzimi që ishte nuk e keni ide, në? Urdroni. Janë çokolata. Meri, dhe gjotu. Më lindi një ide shkëlqyer. Do bërë sikur je duke gatuar. Po. Unë që andej do të pyes. Meti, u po qpula? Ti do të thuash jo, u do qpula. Bë pak zhurmë këtu edhe. S'na mbetë gjithë tjetër shpirti im, vetëm të hajmë supën. Okej? Okay? Okej. Okay. Ashtu. Sa do të hajmë i drekë të shkëlqyer nga dora e Metit. Ju falenderoj. E ka pasion shumë të madh. Meti! Urdo! U po që pula? Qëfar ndodhi, Meti? U derë supa. Ha? Ua, i të meshme. Atere... Urdo. Atere do të shkojmë në restorant. Dakord, shkojmë. Hajde, atere. Urdroni. Ajme, pulle djegme. Igor e supe derdhur.